Amber Heard, ish gruaja e yllit të Hollywoodit Johnny Depp, tha sot në ditën e 5 të gjyqit me të se e fotografoi pa ndjenja me akullore të derdhur në këmbë, për t'i thënë ditën tjetër shije si e ka tandisur, shije veten sa patetik je. Në momentin e fjalë 34-vjeçarja Heard dhe Depp ishin në një avion privat duke fluturuar nga Boston drejt Los Angeles në maj të 2014-s, kur ylli i filmit Piratet e Karaibeve raportohet se kishte pirë shumë alkol dhe drogë. Depp foli për foton duke dëshmuar në gjyqin e shpifjes në gjykatën e lartë të Londrës, dhe tha se aso kohë punonte 17 orë në ditë. Ai tha, duke qarë se isha shumë i lodhur, duke më zënë gjumi akulloria mu dert në këmbë dhe ajo më tregoi të nesërmen shije si e ka ta ndisur, më tha. Heard përsëriste akuzat e saj duke thënë se gjatë fluturimit, Depp kishte pirë shumë dhe kishte qelluar me objekte të ndryshme. Ndërsa Depp thot se Heard nisi ta abuzonte verbalisht kur ai e preku me shakanë të pasme në këmbë. Me gjithë dëshminë e sotme, Depp ka dhënë rreth 25 orë prova në gjykatën e Londrës ku ka akuzuar për shpifje gazetën The Sun.